plas në përputhen. Një mama bëhet pjesë, i kthehet keqarjan Konomi. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania, tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Në puntatën e fundit të përputhen është bërë pjesë konkurrente e re Cilita Kormuzi, 25 vjeçe. Cilita tha se është nga Vlora, jeton në Itali ku drejton biznesin e saj dhe po ashtu u shpreh se ka një vajzë 6 vjeçare. Madje kur bëri prezantimin e vetes Cilita. Si fillim, dhe më rëndësishmja kam edhe një vajzë 6 vjeçe. Pra jam si ty Bora, duke u drejtuar moderatores. Djem në gruan të bënin pyetje konkurrentes së re, ndërsa as pak mirë nuk i ka pritur Ciletën opinionisti Arjan Konomi. Arjan Konomi, nuk kanë fajtë të shkretët, jo. Cilieta me gjithë të drejtën që ti ke për të jetuar jetën tënde dhe nuk e kuptoj pse vjen në një program televiziv për të gjetur dashurinë në një emision të tillë kaq rinor. Ti ke një moshë të pjekur dhe këta janë qumështor, shumica e atyre. Cilieta, sa firma në Shqipëri ka që janë objekti i dhunës torturohen nga mashkulli? Çlidhje ka, thot Arjan Konomi. Cilieta, dhe për hatër të fëmijëve nuk e jetojnë jetën të lira dhe mendojnë o bobo kam fëmijët, nuk mund ta lëm burrin? Arjan Konomi, o ti të dashurohesh, të martohesh, të bësh ç'të duash, po më duken këta sikur janë shumë të rinj për ty. Me kë do të dalësh, me Xhaferin? Nuk e kuptoj domethënë, si të shpije mushka që vjen në këtë emision. Më duket sikur Xhaferi do luajë me djalin e Ciletës. Bora Zemani, është e shëmtuar të thuhet kjo Arjan. Arjan Konomi, e shëmtuar por është realitetit, të ishte 20 vjeç. Konkurentët. Po sa është 25? Po sa është 25 është? Arjan Konomi, sa? Bora, 25. Më shumë është, nuk është 25. Unë nuk e besoj që ka ardhur për të gjetur dashurinë, ka ardhur për famë, për televizion. Kjo video mundësua nga matrapazi.com, dyqani më i madh online në rajon, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.